Ja të kemi rikthyer në pjesën e fundit të programit. Ju e dini se në pjesën e fundit ne mirëpresim miq tanë më të afërt, miq të cilët edhe ju që na ndiqni i njihni mirë edhe i doni shumë. Unë kam kënaqësinë e madhe mes shumë sakrificash edhe mes shumë mundimesh më në fund i votën pak nga koha e tyre, edhe pse janë kështu duke u përgatitur për në udhtim. Kam kënaqësinë e madhe që sot në studion tonë të kemi Gent dhe Nadia Tukiçin. Mirëmëngjes dhe mirë se keni ardhur. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe gëzuar. Gëzuar festën, po, gëzuar festën. Na keni ardhur në datën 25 dhjetor në studio dhe ku më bukur se sa kaq. Sigurisht ju keni qenë pjesë e festivalit të këtij viti, edhe keni ardhur dhe keni parë Tiranën shumë më shpesh, po më duket se keni ardhur në ditën më të bukur të mundshme. Absolutisht. Në fakt jemi edhe ne me fat shumë që na erdhët sot, se nga që thuaj që Krishtinja është ditë me dashuri shumë. Kështu që kur i shohim të dyve gjatë gjithë kohës keni një aureolë shumë të lezetshme që transmetoni energji shumë pozitive. Edhe vetëm këtu në studio tek ne në fakt, po edhe tek festivali fund vitit, urime shumë edhe për këngën që është shumë e lezetshme. Ju flet Tirana. Dhe sigurisht ka qenë dhe kjo një piknicje që unë ndërhera doni shumë të kishim në studio për të folur edhe rreth këtij projekti që ju e soll në formë shumë origjinale dhe shumë të bukur. Kështu që jemi shumë kurioz, po nisim me këngën si fillim për të vijuar më pas edhe me detaje të tjera interesante. Piknicja, ato fillimet e këngës dua të di. Që momentet e para që u mendua. Piknisja ishte Agim Gjeka, që është një zë i Radio Tiranës, që shumë breza e njohin. Ai më ka dërguar muaj përpara tekstin e tij dhe me njëherë sa ula në piano, sikur më doli natyrshëm muzika nga fjalët e Agim Gjekës, por është dhe një diçka, nga njëherë janë gjërat misterioze, pa shpjegim, dhe shumë mirë që janë ashtu, duke shkruar muzikë, më erdhi dhe zëri Nadias. Te nuk di ta shpjegoj pse, ndoshta mund të ketë shumë shpjegime, por ndoshta sepse zëri Nadias është i pastër, është i sinqert, është hyjnor, edhe ja kjo ishte fillimi dhe Pra me një fjalë Nadia ishte babi që ta propozoi, tha Nadia do vish të këndosh me mua. E kishe qefin, kishe dëshirën që të vije për publikun tënd? Kisha shumë dëshirë me kënu në Shqipëri dhe në këtë moment kishim fillu me babin me kënu disa këngë shqiptare dhe me i vu në YouTube, kështu që po më erdhi shumë mirë kur më propozoi. Ndoshta ishte momenti i dur për të sjellë një këngë origjinale tuajën, edhe për të marrë pjesë në fakt tek festivali që e ndjekin të gjithë shqiptarët. Është festivali i të gjithë shqiptarëve, sikurse edhe festivali i fundvitit që u organizua këtë vit. Si u ndjeve përballë publikut edhe duar trokitjeve? Kisha shumë emocion, por u ndjeva mirë, domethënë sa po fillova, e pash që publiku ishte shumë kështu mixed prit, edhe po isha shumë mirë. Tjetër përshikam përshtypjen që ti je në disa salla të mëdha. Po ishte hera e parë që isha përpara kaq shumë njerëz, kështu kam pas shumë emocion, po edhe Çfarë natyrë je atje? Zakonisht person që ke emocion përpara se të performosh apo pasi? Unë nuk kam pas gjithmonë. Unë dal bëjnami, pastaj mbasi mbaroj, jam komplet më vonë sikur ç'm ka ndodhur. Të di si e ke ti. Unë të di, edhe përpara edhe. Po, besoj përgjegjësi shumë e madhe ka qenë edhe për Gencin të kishte në krah vajzën, se duket sikur do kujdesesh për performancën tënde, po ndërkohë meraku i prindit është sigurisht tek fëmia, kështu që absolutisht është shumë e vërtet kjo. Domethënë mendoja isha vet, po mendoja shumë për Nadian, sepse ishte hera parë si do ta përjetoj dhe po e the shumë mirë që e kisha gjithkohën mendjen ke Nadia, por kjo është ajo ana që është një shqetësim i bukur. absolutisht. Por, kjo e thënë, ishte një partnere shumë e mirë, Nadia, në skenë. Do më thënë, ishim 2-1 dhe më pëlqeu, bile dikush më tha, i thash ne kemi fituar tashma, sepse me kënu me Nadia ne konsideroj një privilegj. Në fillim, kur i pata thënë, Nadia është në universitet në Paris, unë punoj atje, aty jetojmë, dhe Nadia tha, po ne jemi shumë zënë. Dhe unë i thash që kjo e din shumë mirë që muzika është bërë për me unda me njerëzit, me shku nga shpirti në shpirt. Dhe thash, po ta mbajmë shtëpi, kjo këngë do ngelet tu mes nesh, kurse në qoftë se kemi fatin të seleksionohemi për në festival,
do ta dëgjojnë gjithë dhe kështu ndodhi. Çfarë thjeshtësi e Genci në fakt si artisti jashtëzakonshëm, edhe modestia është ajo që e bën artistin shumë herë më të bukur, si Nadia, ashtu edhe Genci në këtë rast. Në fakt, atë po mendoja, është Nadia nga ana tjetër është një kënaqësi shumë e madhe që ti more për besimin që babai të dha që të këndoje ti këtë këngë. E konsiderove të tillë, u ndjeve me fat që babi kishte besim që ti mund ta bëje këtë sfidë? Po, u ndjeva me shumë fat, po edhe më duke si normale se se kënojmë bashkë. Gjithkohën Nadia, më fal, Nadia. Në duket si natyrale. Ka muaj përpara nuk e di precize, ajo më propozoi tha këngët e gjyshit Ibrahimit, pa pretenduar se Ibrahimi ka qenë një këngëtar shumë i mirë, shumë i zotit. Dhe më tha, pa dasht me ja kalu kërkuj, as gjyshit, as Davidit, po t'i bëjmë këto këngët e Ibrahimit në mënyrën tonë. Dhe më pëlqeu kjo ide dhe filluam me 1, me 2 dhe kemi të tjera. Dhe në këtë kontekst erdhi dhe Radio Tirana. Super. Nadia, jam kurioz të di diçka. Thonë që artistët janë mendje hapur, edhe zakonisht thuhet që të kesh babin artist të jesh gotë shumë e fat. Keni pas probleme oraresh, veshjesh, apo, ku di unë, të kam pritur një babi që je vonuar, ose ku di unë se çfarë? Jo, kemi pas asnjë problem. Jo, ndoshta është ana japoneze, Nadia, apo dhe shqiptare që është shumë precize, shumë e disiplinuar, dhe kam mësuar me kohë, kam një karrierë relativisht jo të gjatë, por kam mësuar që kur donë me u bë një muzikant i mirë, duhet t'je shumë i disiplinuar në këto anët e tjera, që t'je të kesh predispozitën në momentin më t'japish më të mirën tënde. Interesante shumë. Mua për shumë si, po them si prezantues dhe si person i medias, më duket jashtëzakonisht interesante nëse Nadia për shumë vjen në Shqipëri, edhe imagjino çfarë popstar mund të jetë, se ka dhe domethënë në nacionalitet gjysmë për gjysmë, edhe në portret është japoneze, dhe është shumë e bukur. Komplimenta shumë. Imagjino të jetë Nadia për shembull, sa shumë lek bën Nadia në Shqipëri, po të bëhet këngëtare, domethënë ti ke menduar ndonjëherë? Jo, nuk e kemi menduar. Çfarë universiteti po bën Nadia? Jam në universitet për filozofi dhe shkencë politike. Mirë, ti bësh këngëtare 3 vjet, bën lek, ose bësh politikanë, se në Shqipëri e mendojnë të ktheheni të jetoni këtu? Po jemi, ja, sot jemi këtu, ne po jetojmë këtu. Do të vendosni përfundimisht? Mendoj që kjo është në kohën që në kohët e sot më shumë relative, mund të jetosh në Paris dhe të punosh, janë shkurtuar distancat, bota është bërë e vogël me komunikim, kështu që kemi krijuar vite përpara, kur prindit e mi ishin gjallë, shtëpia ime ishte këtu në Tiranë, dhe nuk e di pse, një moment kur ndava me babain tim, i thash, po kthehem shtëpinë, dhe po kthehem në shtëpi në Paris, dhe ai tha, si, janë disa gjëra, do më thënë, e kam filluar nga zero, dhe kam ndërtuar atë folen që thonë, dhe më duket, nuk e kam menduar, mendoj që duhet jem atje ku jam, sepse i kam ndërtuar çdo gjë vetë, aty ka lindur Nadia dhe vllai Nadias, kështu që. Ibrahimi, po. Në fakt është shumë bukur edhe sikurse Genci tha, distancat janë të shkurtuara tani edhe Nadia fare mirë e ka rrugën të hapur se publiku këtu në Shqipëri e do edhe padyshim që mund dhe do të bëhet një artiste e madhe dhe jashtëzakonshme për talentin që ajo ka. Pse vendose të studiosh shkencat politike, më the dhe filozofin, dhe jo të merresh me muzikë? Sepse du me punu në diplomacinë kulturore më vonë. Që besoj se është rruga më logjike për me bëj diplomaci. Edhe po nuk është që nuk po bëj muzikë, po bëj edhe muzikë në Paris, në një kohë. Po e bën më tepër për kënaqësinë tënde shpirtërore, nuk e sheh si profesion tëndin të ardhshëm? Ndoshta, po tashti jo. Ndoshta më vonë, po. Nadia është një vajzë shumë e zgjuar, Kelvi, se unë bisedoj me të vazhdimisht, është një vajzë shumë e zgjuar, shumë e përgatitur. E pashur përqafuat aty unë djevakese, për që nuk e dini, kur erdi Genci dhe Nadia, sa po hynin, unë si kisha takuar më përpara, kështu që sigurisht u qova për t'i përshëndetur dhe të qohet Ariola dhe Nadia! Unë përqafuat të ndoni para, pasaj përqafuat me Genci dhe shumë djeva unë mirë patëm përqafuat unë dikë. Kishim kohë pa parë, kështu që detyrimisht. Genc, mirë, pjesëmarrjen tënde në festival si do ta konsideroje? Ishte një festival që u përfol shumë në Shqipëri. Po ne nuk hymë në këto përfolit, e konsideroj fat, sepse aty është një përzgjedhje, ka një juri që seleksionon dhe që u zgjodh kënga jonë është fat dhe
rri vetëm në këtë, me a bëj smetin deri në fund, me bë më të mirën, dhe kaq mbaron. Të tjera diskutime janë zanate tjera, unë dua të rri në zanatin natyrisht që kam mendimet e mia muzikore që i konsideroj janë shumë subjektive. Le të flasim për këtë. Si mendon për këngën fituese? Meritonte Arilena apo Elvana? Me thënë drejtën, kam dëgjuar shumë pak, kjo është e drejta, jo për t'ju shmangur, kam dëgjuar në rrjetet sociale vetëm një këngë që më ka pëlqyer, që nuk është e fsheh, po është një këngë që është një kompozitor që e vlerësoj shumë, është Ardian Hila, dhe ishte kënga Ajër. E Sarës, Bardaktarit. Se ne themi gjithmonë ja të bëjmë këngëtares. Themi kënga Sarës dhe thojnë tani është kënga Nadias, dhe vjen mirë. Po në fakt është Ardian Hila dhe dikush që ka shkruar tekstin. Më pëlqeu ajo këngë, kam dëgjuar shumë pak të dyja këngët që domethënë Elvana dhe kështu që nuk e di, do t'i dëgjoj dhe ndoshta do të telefonoj që të prononcojmë tani. Nadia, ti ke dëgjuar për këtë këngët? Këta Elvanës dhe Arilenës? Po, i kam dëgjuar. Mendojnë që e meritonte Arilena apo Elvana? Po, të dy e meritojshin dhe besoj se të dy këngët janë bukura. Të talentuara të dyja vajzat. Mirë, në fakt, Genci me Nadian kthehen nga Kosova tani, apo jo? Ju keni qenë në Kosovë, keni mbajtur aty një koncert i cili kishte qëllime shumë fisnike edhe sigurisht kishte kauza humanitare, apo jo, Genci? Po, është një nisëm e këngëtarës, ose ne e themi është një diva Inva Mula, që ka bërë një koncert në Tiranë dhe kjo është i dyti në vazhdim, që e ka titulluar Nesër një ditë e re, për të një imazh të jetës që vazhdon, një imazh optimist, dhe është bërë një koncert për të mbledhur fonde, dhe për t'i ardhur në ndihmë të prekurve nga po është një diçka dhe më konkrete. Inva ka pasur ide dhe ne e kemi përqafuar këtë ide që të ndërtohet, nuk e di eksakt tani, po është për të ndërtuar një shkollë. Një shkollë? Po, një shkollë, dhe aty do të ketë libra dhe shkolla, do më thënë, është më tepër një ndihmë për njerëzit, për fëmijët që duan të shkojnë në shkollën që është rënuar. Do më thënë, jeta vazhdon, jo vetëm të kenë me ushqy, po të ushqen dhe me kulturë dhe me dije. Motoja për koka fikse dhe me emrin e emisionit tonë Ditë e re, kështu që... Po, për një ditë tjetë. Po mendoj, mos, nështë ato ti denoncojnë për shumë plagjaturë, mbajnë shumë lek. Së është mirë, atë më shaka. Edhe ne patëm fatin, ishte Olen Qezar, do më thënë, është kjo trio që kemi me Invën dhe me Olenin që lutën, por patëm fatin kënduam dhe ju flet Tirana në Prishtinë. Sa bukur, sa bukur. Një tekst në fakt shumë i goditur edhe shumë i bukur edhe që na këtë pak edhe nostalgjinë e asaj shprehjes së famshme ju flet Tirana që po mendoj Akim Gjekaj nëpërmjet është një simbolik ju flet Tirana për Radio Tiranën, po përveç saj është dhe simbolika e gjuhës shqipe dhe i këndohet jo vetëm Radio Tiranës, i këndohet gjuhës tonë, i këndohet dhe shqiptarëve. Shqipëris, mirëmëngjes Shqipëri. Po. Është bukur shumë. Në fakt, Genci janë kurioz të pyes. Flasim për emra të mëdhenj, Inva Mula, Olen Qezari. Zakonisht muzikantët më të mirë ikin nga Shqipëria. E ke menduar ndonjëherë pse ikin njerëzit nga Shqipëria? Çfarë i mungon këtij vendi që realisht të vlerësojë një artist siç duhet? Ose një artist ndihet mirë në vendin e tij? Po unë ndihem personalisht shumë mirë, po kam vite përpara kam lexuar diku që një muzikant është si një marinar, që nëse noton vetëm në ujërat kombëtare, nuk është marinar i vërtet. Një marinar i vërtet duhet dalë në oqean. Ai quhet. Dhe në këtë sens po e kthej ke muzika. Dhe një muzikant i vërtet po të rinë vetëm brenda mureve, brenda detit kombëtar, mendoj që duhet dali. Dhe muzika është një gjuhë internacionale. Do më ka nevojë, ne komunikojmë me njerëz me nacionalitetet ndryshme, po është e vetmja, do të thoya i vetmja gjuhë që nuk ka nevojë, nuk ka specifikën e vetë, shkon nga shpirti në shpirt, dhe në këtë sens pak rëndësi ka, a jemi në Shqipëri. Natyrisht, ne si shqiptar, kur vim në Shqipëri, është një privilegj për të luajtur këtu. Po kjo e thënë, nuk ka më kufi. Nuk ka më kufi. Nadia, a ka një artiste shqiptar që ty të pëlqen shumë? Inva Mula më pëlqen shumë. Një artiste më re, nuk e di. Dëgjon muzikë shqip? Jo shumë. Jo shumë? Po një gjoj po është muzikë kështu shumë e vjetër. Ndoshta muzikë lirike? Jo vetëm lirike, po më pëlqen kështu këta muzikë ma, si
quhen tradicionale. Tradicionale. Muzika jonë e vjetër, po themi, jo këto që janë A pak ka më... dëgjuar pak muzikën më popullore, bashkëkohore. shqiptare, dëgjon... Te kam shumë që Ose një gjë gjithmonë festivalet kur po shkoj në shkollë. Mendoni që do të vini përsëri me një tjetër bashkëpunim? Jo. Po, unë do doja shumë, po këto nuk varet vetëm nga ne, se ne mund bëjmë një muzikë, po a do pranohet, po dëshira e mia është, po, patjetër. Pse, nga këtë dëshira për që në pjesë një kompeticioni, mund të bëni një këngë shumë të bukur, mund të bëni një klip shumë të bukur për shumë. Patjetër, po janë gjitha, kur bëhet një klip, ne jemi në anën muzikore, duhet dikush ta organizojë, domethënë duhet një ekip. Për momentin nuk e kemi këtë, po nëse ka një dikush që është interesuar, të bëjmë një kolaboracion, kështu thuhet. Bashkëpunim, patjetër. Shumë qef dhe ishte, në fakt. Po? Në shihet mundësia. Në fakt, është ndodhë gjithmonë kjo diskutim në lidhje me artistët, shpesh në, sidomos ata që ishin pjesëmarrës në festival, po të gjithë i kemi patur në studio. Edhe unë dhe pyesim gjithmonë në lidhje me dëshirën e madhe që kanë për të qenë pjesë e kompeticioneve, siç është festivali fundit vitit apo kënga magjike. Edhe sa më shumë kalon koha, okay, shtojnë klipet, por kur vjen puna për kompeticion, të gjithë artistët më të mirë kanë dëshirë për të qenë pjesë e kompeticioneve. Edhe pyesim në lidhje me diferencën që kjo gjë ka për ta. Kjo është pyetje vlen për të dy. Ju pëlqen, keni shpirtin e garës, e keni qef të garoni, apo është thjesht një formë, mendoni që mund të promovojeni më mirë, po them, nëse jeni në një festival? Si mendon Nadia? Për mu, nuk ishte shumë si kompeticion, kemi marrë pjesë të festivali vetëm për me ndak të këngë, dhe nuk e kishim fare as me fitu, as me... Jo, nuk e kisha fare këta ide në kompeticionit, vetëm... Vetëm kisha qef të vije pranë publiku. Po. Për mua është, kam një pikpamje, të them që në këtë botë ka vend për gjithë, dhe unë mendoj gjithmonë, edhe në karrierën time mendoj me qenë më i mirë se vetja, jo më i mirë se Ariola. Edhe në këtë, në qoftë se kemi kohë televiziv, pa të thënë baba im gjithë jetën që Richter, Sviatoslav Richter ka qenë një nga pianistët më të mëdhenj të shekullit 20. Nga baba ime ka njohur personalisht në Moskë. Dhe a im thonte që ti duhet t'jesh më i mirë se Richteri, sepse edhe atë nana e baba e ka ba dhe nuk ka brina. Edhe gjithë kohën, dhe në një koncert në Paris, kur e ishte gjallë, ishte prezent dhe kështu i ngrehun si gjel shumë krenar, dhe më tha që dora, tha sonte ke lujtë ma mirë se Richteri. Dhe unë atë nati thash, digjo bab, unë nuk kam dashkur me qenë më i mirë se Richteri, unë du gjithmonë me qenë më i mirë se vetja. Dhe në këtë sens ka një spacio që nuk mbaron kurrë. Aty ku mendon se ke arrit, është fillimi diçka e tjetër. Kështu që edhe për të përgjigj pyetjes më thjesht, më bukur se kaq mund të përgjigjesh. Është edhe në kompeticionin që është një kompeticion, unë admiroj të tjerë, por gjithë secili ka vendin e vet. Po, qëllimi im është mendoj edhe me Nadian të jemi më të mirë se vetë. Përmirësimi vetë çdo ditë. Me këtë mesazh shumë të bukur, faleminderit shumë që erdhët sot, dhe mbyllim tani se po thonë në kufje që nuk kemi shumë kohë. Jam i sigurt që të dy ne do donim shumë të rini me ju të dy, se jeni vërtet shumë të mirë. Edhe ne po na pëlqen. Do takohemi prapë, jam i sigurt, jo vetëm për kënaqësinë e përbashkët, por edhe për shumë projekte që jam i sigurt të dy do keni në vijshmëri. Unë ju falenderoj shumë personalisht që erdhët edhe na nderuat me prezencën tuaj, ashtu sikur se e thash, edhe pse emra të mëdhenj, sikur se Against to Kitchen gjithsesi ruajnë thjeshtësinë e jashtëzakonshme që një artist duhet ketë. Kështu që faleminderit. Fal Kelvin, ne në fakt erdhëm për Ariolën. Po tani që të njohëm, do kemi rasin. Nadia, faleminderit shumë e dashur që ishe me mua sot. Është gjithmonë kënaqësi të kem ty afër. Një ëngjëll i vërtet. Nadia dhe shumë e gëzuar festën për gjithë. Gëzuar edhe